Më së shumti për një muaj, higjiena komunale në Tetov do të fillon të mirëmbahet nga një kompani slovene, cila ka fituar në shpalljen për partneritet publik-privat në ndërmarrjen komunale Oaneum, që u shkëput nga ndërmarrja komunale publike Tetova në Tetov. E gjithë kjo është bërë me qëllim që mbeturinat dhe në përgjithësi higjiena komunale të funksionojë si duhet dhe në qytet, sidomos gjatë verës, të mos kemi grumbull të mbeturinave, thonë nga komuna e Tetovës. Deri tek shpallja për partneritet publik-privat ka ardhur si pasojë e borxheve të mëdha që ka akumuluar ndërmarrja, por edhe pamundësisë për ta mirëmbajtur qytetin. Kreu i Këshillit të Komunës së Tetovës Besar Durmishi tha se me vendim të Këshillit është ndarë ndërmarrja publike komunale dhe dy sektorët, ndriçimi publik dhe higjienën komunale, janë dhënë në partneritet publik-privat me qëllim krijimin e një ndërmarrje më efikase. Pasi u bën shpallje publike prokurimi publik dhe përfunduan të gjitha procedurat, ofertues më të volitshëm kishim, domethënë kompaninë që ishte nga shteti i Slovenisë, të cilët do të nisin shumë shpejt. Është çështje javësh ku do të nisin me funksionimin, grumbullimin e mbeturinave dhe transportin e tyre deri tek deponia Rusino. E gjitha kjo bëhet për arsye që të menjanojmë shpenzimet e panevojshme të jetë më funksionale. Private në falni e Slovenisë bën vetëm, do të bëj vetëm operativen, menajimin e mbeturinave, mbledhjen e tyre dhe mbarqen e tyre deri tek Rusino. Gjithçka tjetër që duhet të ketë në riciklimin apo ndërtimin e ndonjë fabrike që të bën riciklimin e mbeturinave është çështje e ndërmarrja publike e cila vazhdonte në gjendje të rëndë financiare si pasojë e borxhit të qytetarëve ndaj saj e që arrin diku deri rreth 10 milionë euro si dhe borxhi që ka vetë ndërmarrja, çështjen e ndarjes së ndërmarrjes po edhe ngritjen e çmimit për ujin dhe mbeturinat e shef si shpëtim të ndërmarrjes dhe menaxhim më të mirë në mirëmbajtje dhe të higjienës por edhe të ujësjellësit. Rritjen e rrogës minimale, rritjen e përqindjes që ishte 10% për shtator të rrogës të punëtorët dhe të stafi administrativ, rritje e shpenzimeve të derivateve. Jemi dëshmitar që ditëve të fundit kemi rritje permanente që Komisioni Regulator Energjetik i rritë qdo ditë rritën çmimet e derivateve dhe shpenzimet e derivateve. Në paraqitet një situatë ku ne kemi rritje të shpenzimeve, nga ana tjetër e në ngellën çmimi njëti i shërbimit tonë ndaj qytetarë. Jemi në përgatitje sipër për rregullimin edhe të çmimit të ujit. Jemi në bashkëpunim me Komisionin Regulator të Energjetikës dhe Ujrave. Besojmë që deri në vit 3, se ajo bëhet një herë në 4 vite, kemi të drejtën që në përmjet Komisionit Regulator të kaloje me gjitha gjasat dhe kese rritje, me gjitha gjasat dhe kese. Si pas informacioneve të Alsat, kompania slovene fillimisht do të bëjë vetë operativën me makinerinë ekzistuese që ka ndërmarrja, ndërsa më vonë pritet edhe furnizimi i ndërmarrjes me makineri të reja, siç janë mjetet për mbledhje dhe bartje të mbeturinave. Koncesioni i partneritetit publik është dhënë për afat prej 15 vitesh.